Skuadra e voleibolit për femra në Pogradec tashmë është gati për një sfit të re dhe më të fort. Stafi drejtues dhe vajzat e ekipit ja kanë dalë të triumfojnë edhe në përballje me Elbasanin në rezultatin e thell 3-0. Kjo fitore e shkëput ekipin me 10 pik nga vëndi i dytë dhe kështu, ndonse kanë betur edhe vetën 3 përballje të fundit, sërish ekipi pogradecar nuk mund të mposhtet. Klevis Cane, drejtori sporteve në Pogradec, shpreh mirënjohje për këtë rezultat, i cili hap dyert e sukseseve të mëdha dhe zgjon shpresën për zhvillimin e mëtejshëm të këtij sporti në qytet. Parimisht ne, duke u bazuar tek pikët e grumbulluara deri tashmë, konsistojmë që edhe tre ndeshjet e tjera që kanë ngjitur kampionatit, nëse u mbasim që mendoj që nuk do ketë asnjë disfate, tashmë quhemi kampion për sa i përket a dyshit, pra kategorisë të parë le themi të voleybollit. Objektivi u arrit me shumë mund të djerës gjatë një viti shumë të gjatë duke mbledhur gjithë elementet në mbështetës dhe logikisht lojtare, trajnerë, ne arritëm qëllimit. Pra, në kampionatin e ardhshëm ne do të jemi në kampionatin e Superligës, le të themi, pra anjash. Tashmë duhet të mbledhim forcat dhe të mendojmë për vitin tjetër, se si do të paraqitemi në këtë kampionat i cili është shumë më i fortë sa këtu ku ishim. Me këtë qëllim, me këtë objektiv që ne kemi arritur, shpresoj që të jetë një motiv për të gjithë rinin pogajacare. Ky ishte edhe momenti kur ne bëm një hap shumë të madh duke krijuar ekipin e parë i cili ka munguar prej dekadash në qytetin e Pogradecit dhe jo fatmirësisht, po duke bërë këtë hap të madh ne arritëm të dilim dhe kampion që në kampionatin e parë pas shumë vitesh që s'kemi qenë prezent. Përgjatë këtij sezoni, ekipi ynë i voleybollit të femrave i drejtuar nga trajneri Mimoza Shahu ka bërë paraqitje dinjitoze në 9 ndeshje ku në secilën prej tyre kanë arritur të marrin fitore. Kështu, qëllimi për të kaluar në Superligu arrit dhe kjo është një vlerë shtuar për qytetin sportdashës.